që apo unë si shemë në gjinë të atë në të ndikan fizikisht. Dhe më thanë, trup të ati në varejen lave se ishte për në ti. Gjinë, nëse është në trupin në njëriut, ka mundë si mi basullme. Dhe, e po nëse është sulmi, nëse ndëpërton trupin e ti, atërë ndryshon situatë. E po, ka mundë si për jashtë, për shumë me dëmtu. Ka mundë si me dëmtu për jashtë. Edhe ka dhe raste për shumë di sahabi, ku janë vranë për janës gjinëve. Janë vranë për janës gjinëve. Se i kanë bërë zulum, edhe ata i kanë këthi zulumin me zulum. Shto që, kjo është, dhe me thonë, kam, nëse është në trupin e ti, e bënë sulmet e veta. Pinë po, edhe për jashtë, ka mundësi me dëmtu fizikisht. Dhe kjo vërtetoa, si kur që i cekët dhe raste është, aj, rasti i parë është, aj sahabiu i cili kthehet prej betejes, dhe eshe jashtë aborit eshe gruën e vetë. Edhe në atë moment, mendon se e ka ndodhë diçka, e ka trahtu gruja, edhe e merë automatikisht të vrajë gruja. Kripa e të ndalu pak, të ndalu, të eja të shpia mërëna, të shofisht se shka ka. Edhe hinë kjo sahabiu edhe eshe një gjartë. Edhe atëra e godet, edhe në këtë rast, edhe kjo vdik, edhe gjartë vdik. Pas të e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndalon vritin gjartë me i. Se të të janë një dojtë gjinë, të cilët jetu në Medine dhe kam pranu islamin. Pas të nëse shie dhe në gjartë në shtëpi, atërë kërkohet tre herët që të largohet për shtëpis, nëse shie të pas taj, atërë vritit, se është shetan. Në kjo është një prasë, e rast të qeter është një sahabi i cili ka kry nevojen në vendin, në birën ku jetojnë ata, në vrimen ku jetojnë ata, dhe e kanë vratë. Në këto fizikisht, në më thonë, i kanë dëmtu. Ratë, nëse e banë mbrojtën birën i lajtala, edhe nëse lalën, të kemi ndëgju njerëzit, ka ba kjeto se ka dalë pishpije, për njerë ka vdekën, infrakt e kështu, lalën, ka mundë si më konën që i ka ba zullum gjinit edhe gjinit është hakmarë edhe ka vratë. I po, këto, në disa raste për shemu, ka ndollën. Kjo është argument se ka mundësi në fizikisht. Mirë po, nëse është në trupin e ti, nuk ka mundësi mi bo kësë gjë. E qëllimi kryesor është mi bo qëregullime. Qëregullime, kjo është në vërtetu me Kur'an, se kur deporton në trupin e ti, veç e banë si i qmendur. Ku ashtë ma shumë tjetër së në banë.